provë kime rekonstrukcijës dhe rritë është kërë raste e brojët në pretenici. Së pari do ketë rekonstruim për shkak se do të rritët numëri shumicës parlamentare. Bisedojmë me deputet shtesë dhe mendoj se mund të sigurojmë stabilitet më të madhë të kuvendit në shumë aspekte. Mendoj se dhe opozita do këthet, por edhe numri për gjithë shumë i shumicës parlamentare duhet jetë më adekuat, që të mos këndër prerje të seancëve pauza. Besoj se do kemi sukses në këtë dhe kjo do të siguroj rekonstruim të qeverisë.